Fati jon, i ersekës është kjo që kufizohemi nga dy qytete me tradita të mëdha muzikore. Nga Leskoviku, në pjesën jugore dhe në pjesën veriore, Korça. Që ka qytetarin, ka muzikant, ka tradit, ka të gjitha. Ne ndodhemi në mes, pikrisht në mes. 20 vjetë. 20 vjetë, kush kanë që natat parë? Që në 81-shin, kur u kryua kjo grupi jashtë qëtër ase voglase madhe, unë jam nga nismëtar dhe pilestar i grupit, në një parit fare. Vazhdimi traditës grupit të kolonjës, ase voglas e madhe. Po, Iliri ishte i pari nga këta, pasaj profesor Aleksi në mblodhi, në mori, në, si të them, në, si a ju brumi që gatuhet, dhe në futi në gjak vazhdimin e kësaj traditës. Prindrit e mi, kishin dëshirë që unë të ndiqja një kurs muzikor. Babi, po, babi binde pa gitarës, mamaja ishte Tiranse, e këndonte me grupe në ndërmarit që kanë qenë tërë. Po, aktivizonte që aere dhe këndonte dhe unë rria pas mamas, këndonte ajo dhe unë e kapja me veshme. Ne kemi tërë valet tipike të kolonjës, për shumë dhe luajmë shumë bukur, i kemi organizuar, i kemi rojtër ashtu, si shna i kalen vajgjelus avangjeli. Tradita të nështë? Do me thënë, kjo është tradita koloniare, edhe e mikpritjes. No, du koloniare. Do me thënë, kjo është rakia e bërë vetë këtu. Po. Besoj, e? Po. Po. Kë kisha? Nga gjushi dhe nga babi. E to te jam oj shiti gomarë. Në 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 në